ka tuo brit matmeri dhe frika të gjohën në pamjat, që të rëgoj një shpërthim të fuqishëm në Libanin jugor. Flakët e breshërive të pandalshme nga raketat izraelite të së hënës, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së këtij vendi, vranë qindra njerëz, në mesin e tyre edhe fëmijë, derisa numri i të lënduarve kaloi 1000. Këto sulme vdekje prurëse vijnë pasi ushtria izraelite paralajmëroi libanezët e jugut për një ofensivë të zgjeruar që ka për cak 800 objektiva të grupit Hezbollah. Madje përveç në këtë pjesë thirrje për evakuim përmes mesazheve telefonike, ushtria e Izraelit u bëri edhe kryqëzëtasve në Beirut. Kjo detyroi kabinetin qeveritar të mblidhej urgjentisht, ndërsa kryeministri i përkohshëm libanez Naip Mikati veprimet ushtarake izraelite i quajti një luftë për shfarosje dhe gjenocid. Një numër i të zhvendosur janë shpërngulur drejt provincës Malësia Libanit dhe disa pjesëve të Beka Perëndimore, si dhe në Beirut. Një takim po zhvillohet aktualisht në Ministrinë e Brendshme për të koordinuar përpjekjet për hapjen e shkollave dhe qendrave të strehimit për të zhvendosurit. Këto sulme, sipas ministrit izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant, do të vazhdojnë derisa t'i kthejnë të sigurt në shtëpitë e tyre, bashkombësit që ikën nga sulmet e Hezbollahut në veri të vendit. Se do të ofroj siguri për ta me çdo çmim, u zotua edhe kreu i Jeruzalemit, Benjamin Netanyahu. Kushdo që përpiqet të na lëndoj, ne e lëndojmë edhe më shumë. Premtova se do të ndryshonim ekuilibrin e sigurisë, balancën e fuqisë në veri dhe pikërisht këtë po e bëjmë. Po shkatrojmë mira raketa dhe prella të drejtuara ndaj qyteteve dhe qytetarëve izraelit. Bombardimet izraelite vazhduan gjithë pas ditën e sanës, derisa banorët e jugut po përpiqen të shpëtojnë, duke ikur drejt Beirutit dhe qytetit tjetër të madh libanez, Sidon.